politika. Politika ajo që punon, po themi, pa emocione. Si mund ta zgjidhit tani në këtë pikë? Një rezolutë për armpushim nuk është miratuar. Sepse? Ndërkohë nga ana tjetër, konventa ndërkombëtare thon civilët duhet të kenë hapësirat e tyre, ndihmat humanitare duhet të kenë hapësirat e tyre dhe lufta duhet të vazhdojë me konventat që parashikojnë po themi edhe. Por nuk morën përgjigje. Katër çështje në lidhje me konfliktin, nuk mund të ketë marrëveshje. E para, cili do të jetë fati i pengjeve? Pyetja e parë. Pyetja e dytë është cili është fati Hamasit nesër? Pyetja e tretë, cila do të jetë e ardhmja e Gazës dhe e fundit është çfarë strategji, çfarë plani ka Izraeli? E fundit fare është me kë duhet të negocioj Izraeli sot? Nuk ka një negociator nga krau tjetër, sepse i vetmi negociator është Hamasi. Si të duket qëndrimi i Turqisë ditën e sotme? Turqia bën politikën e saj neo-otomaniste në Mezdeun Lindor, është politikë e qartë, nuk ka nevojë. Më thënë, është politikë e saj në banë qëndrim emocional, nga pikpamja ime, pasi në fakt po nuk morën zgjidhje këto katër çështje, është e pa mundur që të arrijet një rezultat, një negociat për armë pushim. Mund të ketë armë pushim për çështje humanitare, kjo bëhet për tjetër gjë, bëhet për arsye të tjera. Por një armë pushim që të vendoset paqja, pa garantuar sigurinë e Izraelit, pa garantuar pengjet, pa garantuar eliminimin e Hamasit dhe të ardhmen e zgjidhjes së Gazës që mos jetë më kërcënim për ekzistencën e Izraelit, apo dhe të bregut perëndimor, atëherë nuk do të ketë zgjidhje.